Sokol, nuk kemi mbritur akoma në kontekstin ekonomik të Open Balkanit, po do të vim shumë shpejt. Në qofse ke një koment për të më bërë për kontekstin diplomatik, nëse ai është i rrezikuar nga deklaratat e Lavrovit, apo nga gjithë këto hije dyshimi të përfshirjes së Rusisë nëpërmjet kësaj nisme, nëpërmjet Serbisë në Ballkanin Perëndimor, ma thuaj. Në rrafshin diplomatik, unë mendoj që gjithë këto deklarata e fuqive bën kuadrin e gjithë tensioneve të Ukrainës. Pra, ishte edhe kjo vizita e Lavrovit në Serbi e cila u anullua dhe në një provokime që janë pashmangshme thua. Në një situatë tjetër më të qetë, Lavrovi nuk do jepte këto deklarata. Çdo gjë dashi për të hedhur benzinë zjarr, çdo gjë është e vlefshme në këtë moment për të çoroditur gjithë politikën ndërkombëtare. Njëkohësisht, gjithmonë kam thënë në gjithë studiot televizive, le të ikim këtij termit Ballkan, Ballkan, Ballkan. Pa dashje kemi pronësuar fjalën Ballkan. Dikur, unë kam punuar me studiar, dikur ka qenë termi South East European Countries. Kemi qenë Evropë jugore. Tash i padashë nga viti 2000 tutje, na kanë quajtur Ballkans. Ballkani ka marrë një konotacion negativ sot. Dhe thua që Ballkani i hapur do na prishi punë duke na shkëputur në Ballkan. Po themi sot Kroacia se Ballkan, nuk e pranon Kroacia termin Ballkan. Greqia në perceptimin njerëzor nuk është Ballkan. Unë nuk e di pse se thrasin Italinë, vendet e Apeninit, pse se thrasin gatishë Iberik. Na kanë vënë të termin Ballkan sikur jemi një vend afrikan dhe nuk sikur nuk është Evropë, jemi një vend evropian. I bëj thirrje gjithë politikës sa quajmë siç ka qenë para viteve 2000, Southeast European Country, Evropa Jugëlindore. Se Ballkani është bërë kështu, janë ca vende atje që zihen me njëri tjetrin, që bëjnë sherr me njëri tjetrin, leja ato të merren dhe pa në këtë sens. E parë, dhe e dytë u them që të gjithë nismat xhelozoi Brukseli. Në rast se xhelozoi Brukseli, për mua janë të mirë, sepse është çështje fondesh. Në rast se Brukseli vjen shton vëmendje gjë, të hedhë fondet, sepse këtu i hedhë fondet me pikatorë, ndërkohë. Dhe thua që është Ballkani i hapur mund ta nxisi Brukselin që të investohet, o Bashkimin Evropian të investohet në rajonin tonë, Europën. Unë them që ne do shkojmë mirë, gjithë vendet do shkojmë mirë me njëri tjetrin. Sa jemi të dënuar të shkojmë mirë me Serbinë. Jemi komshi, jemi dënuar. Unë se besoj që nga bashkëpunimi del gjë e keqe. Sepse po të shkojmë keq me njëri tjetrin, me gjithë vendet kanë konflikte, në Bruksel do thonë janë ca vende aty në Ballkan që zihen gjithmonë me njëri tjetrin, smerin veç ato, zihen njëri tjetrin. Kur jemi bësh e treg më rëndësishëm, ke një zë më të rëndësishëm. Në aspektin ekonomik, them, në aspektin politik, pastaj përdor gjithmonë fushatën. Po ku ndahet aspekti politik nga aspekti ekonomik, është pak e vështirë.